Në dy ditët e fundit të muajt shkurt, Tirana do të mirëpres samitin për Ukrajinën dhe Ballkanin Perëndimor me pjesëmarrje të shumë delegacioneve nga Evropa Juglindore, Ukraina dhe vendet të rajonit. Në kuadër të këtij eventi, policia e shtetit në bashkëpunim me institucionet e tjera ka hartuar një plan masash për të garantuar rendin dhe sigurinë. Disa prej rrugëve të kryeqytetit do të bllokohen përkohësisht përgjatë sëmartës, në kohën kur do të bëhet dhe mbërritja e delegacioneve. Përgjatë një konference për shtyp, drejtori i departamentit për rendin dhe sigurinë publike Rebani Jaupi bëri të ditur se rrugët do të bllokohen që prej orës 8 të mëngjesit të së mërkurës. Rrugët që përfshihen në perimetrin e sigurisë së aktivitetit dhe takimeve të pjesëmarrësve në samit do të kenë ndalim qarkullimi nga ora 08 datës 28 i dyti deri në orën 16 datës 29 i dyti. Nga rrugë Elbasanit deri te Kojni, rruga Papa Gjonpali i dytë nga Radio Televizioni Shqiptar deri tek stadiumi, rruga Abdyl Prashi nga kryqëzimi i Librit Universal deri te Presidenca, rruga Ukrainë e Lirë nga gjykata kushtetuesit deri te Vila 30, rruga Themistokli Gërmenji nga rrugë Elbasanit deri te rruga Papa Gjonpali i dytë, rruga Faik Konica nga degëzimi i ambasador tre tek rruga Dervish Shima. Si pas informacioneve, rreth 1500 efektiv policie do të jenë në teren për gjatë gjithë aktivitetit, i cili do të përmbyllet ditën e njëjtë.